Në shkollën profesionale Zënel Hajdini, sot u mbajt dita e parë e trajnimit për parakualifikim për arsim dual. Në këtë takim ishin të pranishëm 20 biznese të flokëtarisë. Instruktorja e kësaj shkolle tregoi se në periudhën e parë është mbajtur teoria, ndërkaq tani nxënësit mësimin do ta marrin praktikisht dhe vetëm një ditë do të jenë të pranishëm në shkollë. Qëllimi është që kanë më certifikuar me certifikata instruktorat e biznese që kanë me viu edhe në zonësat, edhe në shkollë janë gjyzjeturin e por, dytin janë vetëm në për biznise, të flokëtarijës. Unë jam instruktore flokëtarijës në shkollën e bëjqësijës. Dhe në zonësat gjyzjeturin e por, janë në shkollë, i kena lëndë teoris, gjyzjeturin e dytë, viojnë vetëm në për biznise, vetëm një ditë e kanë në shkollë. Ko interesim, edhe prej në zonësat, edhe të biznesev, i kena sistemu të gjithë nëzonsat në për biznise, mirë është. Ja, 22 nëzonsa edhe 22 biznise, si cili biznes i kon nga një nëzons, tash janë edhe do nëzonsa, dy nëzonsa me një biznes. Në varët qyshë përshtatët edhe nëzonsat. Trajnuesi Heset Shala tregoi për rëndësinë e këtij trajnimi i cili organizohet nga Ministria e Arsimit, Shkencës dhe Teknologjisë në përkraje të Gizit Gjerman. Sot do të bëhet trajnimi për parakualifikim i instruktorëve të ndërmuarës dhe mësimdhënësve të praktikës profesionale të sistemit dual. Sistemi dual është një sistem i kurrikulës i cili ka filluar për sport të zhvilluar në Kosovë. Origjina e sistemit dual është nga Gjermania, Zvicra dhe Austria. Këto tri shtete kanë zhvilluar sistemin dual dhe ka dalë shumë i suksesshëm. Arsyeja e sistemit dual është sepse kjo shkon me zhvillimin ekonomik të vendit. Kosova viteve të fundit ka zhvilluar zhvillimin ekonomik, mirë po papunësia është shumë e madhe. Arsyeja papunësisë është arsyeja e moskualifikimit të kuadrave, sepse sistemi dual don kuadra të kualifikuara. Sistemi dual zhvillohet në dy mjedise, si pas kurikulës shkollore në Institutin për Arsim dhe Aftësim Profesional në shkollë dhe në, si pas kurikulës në ndërmore, si pas kurikulës të trajnimeve në ndërmore. Kurikula sistemi dual në zënëset në bi 51% dhëtë me qenë në gjatë sistemi shkollimi dhëtë me qenë në ndërmore, dërsa 49% dhëtë me kryjë në shkollë, dhe më thonë në dy mjedise kryjët mësimin. Janë disa kriteret e cila do duhen t'i plotësojnë nxënësit apo mësimdhënësit që do të certifikohen.